kjo kolone gjatë makinash bart parin e shtetit. Asaj prin kryeministri Abdulla Hoti, i cili të enjte në ditën e partë të punës në këtë detyr me kabinetin qeverisës erdi për vizit në prekaz. Një koqeri tyre ishte Bekim Jashari që e priti shefin e qeveris të kulat e familjes. Aty Hotit ju bë kërkesa e parë në postin e ri. Edhe ka me puna me u ftua thirrja me ju bodot nga qeveria, kërkurimi qeverisë ato struktura, kompanisë konsulente. Dhe të më nëndimu të shefë në procesin e matutjesh. Por duke folur, kë vërejti se nuk ishte përshëndetur me krejt mësafirët. Më pas kërkesës e ti, ju përgjith pozitivisht Hoti. Aty vëmë funksion krejt mekanizma që me punojmë bashkë. Bashkë këta vazhduan edhe për të kompleksi memorial. Aty bën homazhe dhe nderuan komandantin legendar Adem Jashari dhe familjen e ti. Më pas Niko Qiri kujtoj Hotit se presin goxha punë në detyrën e re. Uroj që qeveria e re dhe kryeministri Hoti të kenë fat, shëndet dhe t'ju jetë puna mbarë, sepse vendi jonë ka shumë nevoj për shumë sene. Kryeministri foli shkurt për Murat Jasharin, emri të cilit u lakua si priesi një qeverie teknike. Emri ti është simbol i kësaj familje dhe nuk ka qytetarë në Kosovë që nuk e respekton, por ka ndodhë disa proceset tjera demokratike kushtetuse në Kosovë, sot e kemi marrë detyrën dhe do të bashkëpunoj me gjithë pa përjashtim. Masat ndaj pandemis, qeveritarët e një koqirët i haruan kuru përshëndetën. Më herët gjatë ditës, Hoti dhe vartësit e ti, homazhe bën edhe të varri presidentit Ibrahim Rugova. Për të kjo ishte mënyra më e mirë për të nisur ditën e partë të punës në postin e kryeministrit.